Ruan Adriatic Doçi. Ndoqja me interes një reagim të biznesmenit Gjergj Luca për gazetarin Gjergj Zefi, të qëllimshme apo jo, por në qëndrimin e Zotit Luca, një biznesmen popullor në ankth se mos i dalin të vërteta që mund t'i prishin imazhin, ka disa pasaktësi. Së pari Gjergj Zefi nuk është nga Mirëdita që është një zonë e nderuar, as nga Dukagjini, por është nga Shkodra, madje me origjinë nga Shkreli. Së dyti Gjergj Zefi nuk rrin në Angli, por e ke gati çdo ditë 15 kaçin mes të Tiranës dhe portalin e ka të regjistruar në Tiranë, jo në Angli. Me sa i njohun nuk i fshihet kujt, vetëm kush i fshihet atij, dhe mos i hap pun kod ambasadorit anglez, e ke në Tiranë. Së treti është e vërtetë se ka shumë gjyqje. Nuk e di numrin e saktë. Ju Zoti Luca thoni 180, por nuk ka humbur asnjë deri më sot. Kjo verifikohet lehtësisht. Së katërti Gjergj Zefi nuk është nga ata gazetarë që han peshk dhe supa lek tek ti, apo që mund të kesh futur peshkun shtiz. Gjergj Zefi nuk ka ardhur asnjëherë, as me lek, as pa lek, për të ngrënë peshk në mensat e tuaj që ke ngritur mbi pronat e ushtrisë. Së pesti, sa për gjoba, ju Zoti Luca ndoshta jeni më i lehti pasi e nxjerr shpesh listën e gjatë të gazetarëve që i paguan dhe u jep sup. Nëse do, e publikoj unë listën, por nuk dua t'i vendos në siklet kolegët, disa prej të cilëve duhen mirë kuptuar. Nuk besoj që Gjergj Zefi apo edhe gazetarët e tjerë të kanë vënë gjop ty, Zoti Luca. Nëse po, kallëzoj penalisht me prova. Mos i ofendo gazetarët, Zoti Luca, duke menduar se paraja ta jep këtë tagër, pasi shumica kanë dinjitetin dhe emrin para një peshku shpat apo një bakshishi mujor. Disa po t'u japësh edhe buxhetin e shtetit, nuk përulen kurrë, më beso. Së gjashti kur ju Zoti Luca bënit biznes peshku apo bigjozi, Gjergj Zefi bënte burg për fjalën e lirë nga regjimi i parë i Sali Berishës. Së shtati, Zoti Luca, mos tento t'u bësh presion gazetarëve si tentove me mua para disa javësh, duke u thënë se u çon bodyguardët, u mbush mishin me krip e të tjerë, sepse që kur të rrahu profesor Luçi, nuk të merr më kush seriozisht. Dhe nga ana tjetër, ti u çon bodyguardët e tu, por duhet llogarisësh edhe se çfarë mund të çojnë ata aty. Zoti Luca, situata nuk është që ti je në punën tënde dhe disa gazetar shpirtëzim po shpifin nga smira për ty. Jo, nuk je në punën tënde. Ke ngritur biznes në pronat publike. Dhe pronat publike nuk i ke marrë me ankand apo konkurrencë, por i ke marrë me klientelizëm dhe duke i bërë freskë diramës. Kjo është e vërteta që të djeg. Ta themi të vërtetën e plot. Ju mbani fjalime të bukura dhe interesante, edhe mua më pëlqejnë. Bëni ironi me politikën dhe median, por e vërteta tjetër është se jeni edhe një hajdut me letra i pronave të ushtrisë. Po të ishte ashtu, po i marrim edhe ne ca prona publike, marrim një kredi dhe hapim biznes, po nuk t'i jep kush. Së fundmi, Zoti Luca, kur të shkosh të hënë në spat, të lutem, thuaj Altin Dumanit se si morën nga Edirama 105.000 m² prona dhe objekte në Labinot e Elbasanit dhe VKM numër 873, datë 30 tetor 2015 dhe numër 266, datë 29 mars 2017, ishë repartin ushtarak në Çekres të Gramshit dhe 28.000 m² prona të ushtris me VKM numër 526, datë 25 korik 2019, ishë parku në minierës e hekur nikelit në Prenjas, me si përfaqe 10.000 m² me VKM 701, datë 30 tetor 2019, kombinatin e sheqerit Sha Maliq me VKM numër 394 datë 9 qershor 2022 dhe ish repartin tjetër ushtarak të Gramshit me VKM numër 376 datë 21 qershor 2023. Tregut vërtetën nëse ke burnise mbase të mbajnë më gjatë. Edhe që ke bërë biznes me trafikant droge, ku përjedhoi je subjekt i ligjit antimafia, është e vërtet. Nëse do, i publikoj unë evidencat, emra, kompani, ortakëri dhe lidhje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.